Në Shkodër u kremtua udha e kryqit, e cila simbolizon për vuajtjet e Jezusit për para ngjalljes së tij. Kryqit fetar kremtohet në prag të ardhjes së festës së shenjtë të Pashkës, duke u ngjitur nga fshati i Pashkës përgjatë malit të Taraboshit. Famullitari i famullis Zoja e Shkodrës, Dom Vlash Pala, i tha se Shqipëria përballet ende me shumë varfëri, duke prekur edhe emigrimin masiv si një plagë sociale që nuk po gjen zgjidhje. Njeriu ban sakrifica të mëdha për të arritë ditë më të mira, por vrejm fatkesisht ende së dhe kësaj dite ku i drejti në përkamet, i pafajshmi vritet. Jena vendi fatkesisht më i varfën në Europë, tritan detyrohen të lanë bukurinë e këtij vendit, mundësitë mëdha që ka, tham gjithmonë për të shku, me zhvillu fatkesisht vendet tashmë të zhvillume. Zakonisht energjitë më të mira njerëzore duhet të investohen aty ku ka më shumë nevojë. Udha e kryqit, tha famullitari Palaj, duhet të shërbejë për të kuptuar përvuajtjet dhe për të qenë pranë shtresave në nevojë. Ata duhet me ndryshu atë kahen e jetës, me i dhanë dorën atij që ka nevojë për dorën njerëzore, me mbështet atë që ka nevojë për mbështetje, edhe jo me nolle kundërta, ku fatkesisht vrejmë se të pasunit gjithmonë më të pasun, e të varfnit gjithmonë më të varfen. Me lutje dhe këngë fetare, besimtarët katolikë përkujtuan mundimet e Jezusit në 14 ndalesat e udhës së kryqit. Ky ritual kremtohet që prej vitit 1998 para festës së Pashkës, e cila shënon ngjalljen e Jezusit dhe fitoren e jetës mbi vdekjen.